dëgjues, domethënë të imagjinon, të imagjinata që ai krijon, domethënë kjo më ka bërë më tepër përshtypje të paktën mua që punoj në radio. Ajo ideja që të gjithë të krijojnë, që krijojnë për ty, thonë që shiko se mund të jetë bjonde, mund të jetë brune, sa dhe gerta, sa i gjatë është, e ke parasysh, krijon një intimitet, vetëm për vetëm. Do me thënë dhe kur vim, pas taj, thonë, ma, po ti që nge e vogël. Po, në vitet 1995, ishte i vetëmi një stacion, Radio Tirana. Këshu që njerësit që punojnë në Radio Tirana, që e kishen ato shantës, Dalloj ishë nga zëri, dhe unë e mbaj mend që atere mua njerëzit më thonin, mos je gjë ti ajo që bën emisionet e mëngjesit në Radio Tirana, që tani duket një gjë e çuditshme, se si mund ta njohësh ti njeriu nga zëri, por ishin dy mediumet e vetme, dhe absolutisht që të njihni nga zëri, edhe pasaj është e njëjta gjë që thoni ju të gjithë të në studio, që të tërti imagjinojnë ndryshe, komplet, do me thënë, mua imagjinonin 2 metra, me shpatullat të gjëra,